Turi, Canım. hadi ulan. Hadi masın daha iyi. Një përshëndetje këtu, please. Turis. Hapet rruga. Këtë aventurë të bukur ja dedikoj vlla Bledit, i cili me fantazinë e tij të çmendur na ka bërë që sot për herë të parë në jetën tonë eksploruese të ham koçimare, të cilësie të lartë pa parë, bajame. Çka ishte ato bajame? Jo, ashtu. Gorrica. Gorrica. Nja dy tre lloje tjera që sheg. Sheg, po sheg pa para. Po ja shegët, ja shegët, ja. Edhe këto, ja. Këto këtu që janë. Vurdo. Po, ja shega e egër. Bio normal. Po. Vazhdojmë. Ku të nxjik këto? Po, po. Ja. Ah.